Kjo është një situatë e pritshme në radhë parë. Kemi theksuar që në fillim që në stilin e verës, me shtimin e levizive, të udhëtimeve, të hyrje daljeve në Shqipëri dhe të fluksit të turistëve, kjo është një situatë e pritshme. Pra, dhe aktualisht ka një rritje të lehtë të rasteve dhe parashikohet që të vazhdoj përsëri pra kjo rritje e lehtë, për të ardhur në stinën e vjeshtës, ku parashikohet qarkullim intensiv i koronavirusit. Ajo që duhet të dini është që situata momentalisht, pavarësisht këtyre rasteve, është situatë e qetë dhe normale për sezonin që jemi. Dhe është e rëndësishme vaksinimi. Nga rastet që janë evidentuar rastet pozitive, kryesisht kanë qenë persona të pavaksinuar. Pra, kanë mosha e këtyre raste paraqet dy kulme. Një kulm në moshën 20 deri 40 vjeç, pra që janë persona që nuk janë të përfshirë në fazën e vaksinimit, dhe gjithashtu kanë qenë persona të moshës mbi 60 vjeç, pra 60 deri 80 vjeç, të cilët duhet të ishin vaksinuar, por nuk janë vaksinuar. Pra, është vetëm 1% e shumë e vogël, rreth 10% e rasteve të cilët kanë qenë të vaksinuar. Dhe fatmirësisht klinika e tyre është shumë e lehtë, nuk ka patur nevojë për shtrimin në spital. Dhe siç dihet që vaksinimi, pavarësisht se kur një person që është vaksinuar të dy dozat, pavarësisht që mund të reinfektohet, po e kalon sëmundjen shumë lehtë dhe nuk ka nevojë për shtrimin në spital, dhe aq më tepër për terapi intensive. Dhe vaksinimi të mbron dhe nga rastet fatale. Përgjigjja nga laboratori i referencës pritet së shpejti. Por me gjitha të, kjo nuk është kryesore, sepse të gjitha parashikimet janë dhe për vendin tonë, dhe për rajonin, dhe për kontinentin Europian, që në vjesht do variantin bizotrues në qarkullim do jetë variantin Delta. Kështu që nuk përjashtohet mundësia edhe hyrjes variantin Delta në Shqipëri,